أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فلندريم كان بر الله أتي فلندريم غاين ديهما ذا فالي كركوين أتي تي الله دل شان وكالزو ذا كادريتو نوكا كوش تي موند أي تيلي كهوم بدويتن nuk ka kush pos Allahut që e drejton dhe udhëzon. Selavat dhe selamet ja përcjellim fitore ndriçme shëruesit të zemrave tona, ndriçuesit të syve ton, Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij të sinqert, shokëve të tij besnik dhe të gjithë atyre të cilët ndjekin rrugën e tij gjerë në ditën e Kiametit. Të nderuar vëllezër dhe motra dhe sonte ju themi selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh me emisionin e Islami dhe jeta 6 i vjet ndryshe nga viti kaluar për arsye se jeni mësuar të na shihni në televizion se vit do ta pak ndryshe çdo që të jetë sonte kam një musafir pak më special bëhet fjalë për hoxhën e nderuar Halil Abdulli i cili me priardhje nga Kosova ka mbaruar shkollën e fillore dhe të mesme në vendlindje fakultetin në Yemen ku kemi qenë bashkë tani për momentin vazhdon veprimtarinë e tij si imam dhe ligjërues në Zvicër, të cilit urojmë mirëseardhje sonte bashkë me të gjithë stafin fitues të forumit Rinon Islam. Faleminderit vëlla Hasan, përshëndetje juve, përshëndetje të gjithë vëllezërve të forumit, gjithë shikuesve, vëllezërve dhe motrave. Unë jam su me qenë moderatori jëtë, nuk jam su shumë me qenë mësafiri jëti, unë me qef e bëjt ti moderatori dhe, si me thonë, të nëziri prej te e përgjitje, si duke të sahire jam pozicionin tjetër, jam i lumë tërë që këto ditë disa herë më dha rasti me u lidhë me lëzit e forumit, përshëndetit gjithve për gjithë aktivitetin, gjitha të në vëzre dhe motrave që si duket janë shumë aktive edhe me aspekte humane dhe aspekte kulturore dhe këtu të aktivitetet e Ramazanit, gjithve përshëndetje, shumë faleminderit për mundësin. Une jam një orë mrapa, Zvicra është për ka iftari një orë mrapa, edhe dhe më thonë, më dashtë pak me prish iftarin, pak me hidis, më thonë me prish, edhe me njëherë ja u lidha me juve. Allah është problem që i pranove ftesën para se gjithash, besoj dhe mbes me shprejse se neve do të kalujmë pasë të bukura sonte, me një temë që është shumë e dashur. Nga ndonjëherë, kur të ndëgjosh si temë, është shumë e dashur për të ndëgjuar në moment kur fillon dhe shtjelon dhe futesh mbrenda dhe mundosh të kuptosh atë sekretin e temës, e sheh përgjithsinë të cilën e ka besimtari dhe e shef se sa lartë gjindet në disa qështje. Jo rasisht neve sonte kemi zgjedh një temë të diskutojmë unë moderator dhe ti ligjerue sonte, njëriu në Kur'an. Dhe besoj që nuk dhe t'ju ngushtojmë me pyetje, por si do që tjetë dhe të mundohemi të marim ajkën, mos të dëmtojmë lullën, por të marim në shtarë. Presoj që nuk e mos humbur kohë me ata cilët me plot dëshirë po na presin që të fillojmë vetëm me pyetjen e parë. Allahu fuqi plot një farë forme u lavdrua para melajkëve. Dhe u tha inni ja'ilun fil ardi khalifa. Këtë thon Kur'an. Ta un po krijoj në tokë një mëkëmbës. Një administrator të çështjeve të Allahut xhaleshanuhu në tokë. A mund të na flisni pak njeriu mëkëmbës në Kur'an, njeriu mëkëmbës në tokë, njeriu zëvendës i Allahut. Ku po e zëvendës e njeriu në tokë? Që është të kujtë i administron e njeriu në tokë? Qëfar po bënë e njeriu në tokë? Qëfar kërkohet nga i të bëjnë në tokë? Pra njeriu mëkëmbës në tokë? Fande, e para punës, kur të flasim për relacionin e Kur'anit për balë njeriu, gjithmonë flasim për nderin dhe respektin maksimal që shpallja ja atribon ose ja drejton njeriut. Kur flasim, ma mirë me thonë, është edhe në përgjësi feja dhe njeriu, feja në tërsi në saj, bën përpjekje ta nderoj njeriu dhe t'i jep peshë, t'i jep rëndësi,
qenjes njerëzore. Edhe nëse e analizoni me kujdes, gjitha detyrat fetare, gjitha sugjerimet, gjitha porosit të Zotit, pejgamberit, gjithçka që lidhet me fenë, në sens thelbi gjitha tyre është përpjekja njeriu të mi dhon epitet, mi dhon nder, mi bo respekt. Njeriu në principin e fesë, vetëm përball Zotit është rob. Vetëm karshi qiellit është nxans, është rob dhe është i dërzuar përball hyjnis pushtetit absolut Zotit, ndërsa në raportet e jetës, në raportet horizontale, është zëtriu i këti planetë së kësaj jete, cilën e fali Zotit për ne. Unë e mendoj se në këto kohët e pandemisë, i dashur Hasan, mendoj se është mirë të flasim për aspektin e ndershmërisë së njeriu dhe dëshirës që këto kohëra njerëzit sistemet në botë t'ja kthejnë edhe një herë vëmendjen, do më thonë nderit dhe respektit për njeriu. Sepse kohëve të fundit tani na dëshmitar që ka një herë nafti u konë maj shtrajt se insani, e ka një herë edhe ari ka qenë maj shtrajt se insani, ma me vlerë dhe ju ka kushtuarën si ma shumë se insani, ka njëherë pazaret politike e karikat të pushtet janë konë ma me vlerë se vetë njerëzit, fatkeqësisht, dhe në këtë farë ka trahure që gjithë shka është ndëru dhe është respektu përveç njeriu, në ndodhi kjo që në ndodhi dhe mendoj se është moment i mirë që me pa dhe gjithë mu bindë se ne duhet ngrisim sisteme, parti, shtete, pushtete, të cilat në thelbe kanë respektimin dhe nderimin e njeriut. Ndryshe, nuk ka kuptim kjo jetë. Ndryshe, s'ka asë një lej kuptimi. Shifë tash, për shambull, kur të flasim na, për shambull, këtu dit, nëse e ke vrejt, për shambull, bota është një far matë pozicion. Edhe shtetet janë një far pozicioni matë. Një anë është shëndeti njeriut, rëndësia që njëzit me shpetu pa i prekë, dhe më thonë, në mas të madhe kë gripi ose kë virusi. Anën tjetër janë çështjet ekonomike, janë problemet e mbylljes, dhe më thonë, industrive, fabrikave, kështu më radhë. Edhe është një moment kur testohet, dhe më thonë, a o më rëndësish me pari, a o insani, a është më rëndësi njeriu, apo çështja financiare. Prandaj, unë mendoj që me të drejtë gjithmonë në fokus do të jetë njeriu, sepse kjo në fakt është logjika që ka ndërtu Kurani Hisnik, duke fillu prej të parës, epitetin më të lartë që Zoti i madhreshëm në përmjet Kuranit Hisnik ja jep njeriu, është epiteti qenërit me këmës, i qenërit ndërtus i jetës kësaj botë, në këtë botë. Ne njerëzit dim të jemë pa drejtë, na i lujmë loja tona. Zoti i madhreshëm e ka kriju njeriu, jo veç e ka kriju, ja ka besu emanetin e mëkëmsis dhe ja ka fal gjitha elementet me cilat mund ta ushtroj mëkëmsin tokë. Sepse e përmend edhe ti ajetin, kur fillon ai muhabeti me lajkeve, se në një farforme e angjujt, tregohen pak skeptik për këtë krijesën që do të jetë me këmë si Zotit nuk. E tregojnë pak atë skeptizizmin e ty nëse mos po bojnë gjak derdje. Melaqet në një aspekt nuk e kontestojnë aftësin e njeriut me menagju botën edhe jetën, me zhvillu jetën. Melaqet e kontestojnë se a thu kënë njeri a do t'i përdur këtu aftësi për smirja apo për smrapshtje. Rëziku se njeri është qenje e aftë, po tani varet që është e përdur aftësin, dhe më thonë në qëfar konotacioni e drejton gjithë energjinë e ti. Edhe tani, dhe më thonë, Allahu i manushem, me njëherë më vazhdim, e tregon një element që është i domosdoshëm për mu zhvillu me këmsia, në tokë edhe e tregon punën e mësimit të emnave, aftësia dimit me mësu emnat, me memorizu dhe me thonë me lajkeve. Dhe më thonë, Zoti me njëherë shpash një aftësi të njeriu që Zoti ja dha, e cila aftësi mundëson ati me qenë me këmës në tokë. Prandaj, Zoti jove që në ngarkoj me qenërit me këmës, e cila njëtën ko është ngarkes, është privilegj, është edhe përgjithsi normal.
sepse ato që deshta me thonë, kjo puna e lojës që përbojnë e na është, a i keni pa njerës i bojnë 100 zezan këtë dyja, tratina, do me thonë, konflikte, e shkatrojnë jetën edhe në fund t'ja lanë fajnë zotit. Edhe bile këta ateisteria, vetin këta ateist tash ka pak që pak si ma modern, këta pak ma tri, ta shpesher përna thojnë, po me kon t'i shkon zoti, pse gjithë këtë mi po vrite, pse që këtë gjak po derdet, ku a zoti, pse s'pa intervenën zoti. Dhe më thonë, këtu është qasja gabim, sepse zoti neve na ka bu për gjecë për jetën këtë botë. Dhe më thonë, zoti nuk ka thonë shkoni një jetë edhe atje juve që këni menajt, unë ja organizoj jetën. Zoti ka thonë shkoni një jetë, aty i kini gjitha kushtet, gjitha aftësit, menegjoj një vetë. E imja është... A donë të thotë kjo se Allahu Gjeleshanu, nga kjo që shohim, dim dhe mësojmë, nga jo që nuk e shohim, por do shte e dim, nga jo që na thuhet se ekziston, por na nuk e shohim, pra univerzi, bukurit, mirësit, të gjitha Allahu Gjeleshanu ka kryuar vetëm për njeriu, me qëllim, i vjen kjo sikur ajo pjesa kur një prind fëmijë të vetë, gjdo gjë i ofron, ti thot vetëm mëso, nuk ke nevoj as kujdesesh për familjen, as për vetë vetën, as për pagesën e universitetit e kështu me radhë, ti thjesht mëso, zë gjëtë kam siguru une. Pra njëri ka nevoj ndoshta të ndërtoj një deal, një hënd për të ndryqu natën, për të dhënë energji bindve dhe kështu me radhë, por zoti thot, të gjitha unë i bëra për ty. A mund të kuptojmë se çdo gjë në universitet u bë për njëri unë, a thot Allah, thot kështu në Kur'an? Absolutisht, ajo është ajo logjika e teshirit, a bëdin ajo është, dhe më thonë, Allahu i manushëm, njeriu janë në shtrejt gjithë shka që akonë qi edhe në tukë, dhe më thonë, edhe përka, e thashe dhe njëherë, edhe përka aspekti kozmologjik, që për shambull, ti kureshe gjithësine, dhe më thonë, si funksionojnë gjithë kjo sistem i gjitha krijesave të Zotit, në një farë forme, na edhe në kronologji të krimtarisë të Zotit, na dim që njeriu është ka fundi, dhe më thonë, janë kriju krejt kushtet, që më ardhë kjo njeri. Edhe Allahu i manushëm këti njeri, pastaj, jo veç që i ka kriju kushtet, elem, si kur thëtë në Koran, elem të ra enë Allahe, elem të rau enë Allahe, e se khara lekom ma fi semawati wa ma fi l'ardë. A nuk e keni pa, se si Allahu nështroj për ju, qka kanë qi dhe në tukë. Kjo, i dashur, në bën pak edhe përgjec, sidomos neve muslimanve. Sepse, ne muslimant, jena të prinë me ledzu Kur'anin, jena të prinë me deshifru Kur'anin. Sidomos edhe këtu ditë e Ramazanit, edhe është super, kjo është gjithë kanë regullë. Mirë po, është edhe njëtën ku, ashtu që shi ledzujmë ajetet e Zotit në Kur'an, ishte dashtë me ledzu edhe ajetet e Zotit në gjithësi. Sepse, ajetet janë për përshmerit pëllotë, shenjat e Zotit në Kur'an dhe shenjat e Zotit në gjithësi janë në përputhshmëri të plot. Ligjet e Zotit që i lexojmë Kur'an, që na po i shpjegojmë natë ditë. Me mos bëm kështu se ndodh kështu, mos e bëj këton se ndodh kjo. Ligje, domethënë, për më të ndryshmeve që ne i themi në përfjalimet dhe ligjëratat tona, njëjtë janë do ligje në gjithësi, të cilat kem ditë kanë herë na mos me respektu. Prandaj, Allahu i manushëm, si me thonë, na ka nështru gjithë shka mërën e qive dhe tukës, dhe na ka thonë gjitha elementet pastaj me bashkëve pru me këto krijesa, ose me këto dhunti, me këto përparsi, që pastaj me zhvillu jetën. Edhe kure këshyrë, për shumë, gjitha këto zbulime që i ka bo njëri u sëtë, të cilat në sens janë, do me thonë, më falë, në sens janë, zbulime me letu jetën e njeriu. Fatkeqësisht kanë herë nuk është se kemi zbulu ne, i kanë zbulu të tjerë. Prandaj unë shpesh është motivimi muslimanëve që gjithmonë me zbulu, domethënë me zbulu universin, me vazhdu me zbulu të mirat e Zotit në univers, sepse ai thot në Kur'an, çka ka në qi dhe në tokë e kam nënshtruar për ju, në kuptimin që ju i keni gjitha përparësitë, e ju jashtë të organizoni jetën dhe të shfrytëzoni krejt këtu të mira të Zotit madhreshëm. Ku qëndron problemi, vëlla Hasan? Problemi qëndron që ndonjëherë këto të mira, këto dhunti që i kanë nështru Zotit për ne, problematika është mbi qëfar program janë shfrytëzu këtu.
Tani unë mendoj këtu është e rëndësishme feja. Sepse feja ka një platformë që e mëson njeriu qysh me i shfrytëzu të mirat. Në mënyrë që mos më bëhet dëm, mos më shkatërroj jetën. Pra, edhe kënaqemi në njërën anë i shfrytëzojmë bukurinë dhe dhëndit e Zotit dhe me to ngritemi, e anën tjetër nuk e dëmtojmë jetën. Sepse këtu është sikleti sad. Dikush për ndërton jetën, po shkatërën diçka. Dikush për ndërton venin e vetë, po për prish për sklavron një shtetë në Afrikë, po bën atje, dhe më po len njerëz nëri, po myt njerëz, po bën të rifar dhungë në atje, dhe më thonë. Dikush, dikuj, Zoti i madrishem i ka falë bukuri. Mirë pa, bukuri nuk është se është të e përdor për me ndërtu një familje të shnosh, për me qenë, dhe më thonë, për me qenë ma komunikativ, për me qenë ma i këndshëm, por e përdor ato shpesher për me tratu familjen, për me bu gjinohë e kështu më ra. Dhe më thonë, sfida mbetet tipik Hasan të ajo skepticizmi me lajkeve. Ky njeri, aftësinë e tij, a thu a do ta përdor për smiri apo për skeqi. Prandaj gjitha këto shpjegime sot, gjithë ky edukim që i bëhet insanit sot është përpjekja që këto aftësi të përdoren për smali, sepse mos harojmë. Edhe kriminalt më të mëdhenj këtë botë, nuk është se janë kon taft, janë kon genial ata. Ata janë kon genial, sepse mos t'ishin kon genial, s'kishin mujtë një bëgjë ato krime. Shumë mirë. Kjo më jep një diçka që ti e shpjegove, do me thonë, flet për genialitetin e njeriut, flet për aftësit e njeriut, për mi potës aqishtë. Ndoshtë edhe njeriu nuk i ka përdor të gjitha ata aftësit dhe mundësit që ja ka dhonë Allah, dishon, ndoshtë për të mirë. Ata të cilët bënë diçka nga jo të duke dhënë Zoti i frizuan. Por, nga kritë kjo që e the, më jep mu për të kuptoj, më jep mua të kuptoj se njeriu është poshti kryesor i këtij mesazhi. Pra, mesazhi i Allahut xhaleshanu në tokë, boshtin kryesor e ka njeriu. Pra, sekreti kryesor është njeriu ai i cili duhet ta lëviz këtë lokomotiv. Njeriu është ai i cili duhet i lëviz gjërat. Pra, njeriu kur duhet të ballafaqohet, domethënë jo të ballafaqohet me sfidat, po ti të i kaloj sfidat. Pra njeriu është ajo pozicioni kryesor. Pra, nëse Zoti ka bërë diçka, e ka bërë për njeriu. Nëse Zoti ja ka dhënë një hapësirë, ja ka dhënë njeriu. Nëse Zoti ka kriju xhenetin, e ka bërë për njeriu. Pra, boshti kryesor, ku lëvizin gjëra, ku lëviz, ku bazohet mesazhi i Allahut, ku kërkohet të futet në veprim mesazhi i Allahut xhaleshanu, pra është përsëri pikërisht njeriu. Nëna, jam shumë dakord me ty edhe besoj që rreth kësaj po sillemi. Tani, kur flasim, do më thonë që njëri është boshti rreth cilët sillet edhe gjitha mësimet fetare, jo veç të shpalljes të fundit, po gjithë shpalljet që Zoti, do më thonë, i ka dhonë profetve. Gjithmonë, do më thonë, për bashkë ka qenë njëri ju. Shtërët pytja pse? Sepse nëse arrim të ndërtojmë njëri të shnosh, për derisa ne kemi njëri të shëndosh të formuar drejt, dhe ajo është me këms, i bjen që gjithë shka mas ti, do të ndërtohet në një farforme nga dore ati. Edhe, për shamu, zakonisht, a ke vrejt njerëzit që e konsiderojnë fejen si diçka e kaluar, si diçka, për shamu, shumë njerëzit, pa feja, që shkejnë ca osa, pëse na përna lëndi me feje, dhe më thonë, nuk ka më kohë e fejes. Unë e mërej që këtu ka tip, do të thonë pikërisht këtu ka ikë vegza. Pse shtrohet pyetja? Sepse nuk mundu me thonë që fesi ka dalë moda përderisa feja sillet rreth njeriu. Përderisa gjitha shpjegimet e fesë ndërlidhen me njeriu. Atëherë, nëse i del moda njeriu, nëse s'ka njerëz, okay, s'do të ketë as fe. Sepse feja është, njeriu është pista ku zbret feja. Nëse e azgjasoj njeriu, rrjedhimisht s'ka kuptim feja. Mirë po, nëse ekziston njeriu në këtë botë, detyrimisht do të ne ekzistojë feja, sepse ajo është ndërlidhe ngushtë me njeriu. Prandaj edhe thuhet shpeshherë, sot ka njerëz këtë botë kanë ekzistuar feja. Edhe kur një herë me gjithë vlerën e shkencës, shkenca nuk mundet, domethënë në tërsinë e saj me zaventsu fen, sepse jo gjithmonë shkenca ka objekt studimi njeriu. Shkenca në citatat saktura ka dhe gjësën dhe tjera i ka objekt studimi. E ka materjen për shumë si tërzi. Jo vesh njëri unë si qeni materiale.
ndërsa feja është krykput, dhe më thonë plan platform, programe, cila silët rrëth njeriu, të gjitha shpallit, dhe më thonë, gjithmonë është o popull, gjithmonë është, të shumë, feja jonë, atë të bini shumë me konë maj kapshëm, feja jonë e kanë ndalu vrasjen e njeriu. Asan, apo jo? E kanë ndalu vrasjen e njeriu. Po feja jonë nuk e ka lidhë tani me qka e vranë, me shpallë, bënë, ama me këto tjerat është, ose me karrik elektrike, feja nuk është marrë me teknologjinë që aja mundet me avancu në ekzekutimin e njeriu. Fes nuk e intereson me qka ekzekuton njeriu, sepse aja është qështje e zhvillimit e progresit teknologjik. Fes i intereson mus mu damtu njeriu. Feja ndalën dhunën dhe njeriu. Qfar do profili qofta aja? Edhe pavarësisht se qfar metoda sot shpiken për mi bo dhunë njeriu. A i bje kjo, për shemë kur pejgamberi alayhi salatu vesselam ju drejtu qabës, dhe i thau qabja ime e dashur, të edhim vlerën të cilën e ke tek Allahu xhaleshanu, dashurinë të cilën e kam unë për ti, vlerën të cilën ti e ke tek unë, por krenaria, digniteti dhe vlera e njeriut është më e dashur dhe më e rëndësishme për Allahun dhe për mua se sa vetë oj qabe. Pra njeriu është krijesa më e dashur e Allahut, krijesa më e çmuar e Allahu xhaleshanu, krijesa që Allahu xhaleshan do ta mëshiroj më shumë. Dhe kret këta mirësi të cilat ja ka dhënë Allahu, kret këta privilegje, shifët të Allahu xhaleshan ja ka dhënë që një xhenetin e bëri për njeriu, tokën e bëri për njeriu, të gjitha këta. Mirë po, Allahu në moment kur e lartëson njeriu, i jep vlera të mëdha dhe karakter e moral të lartë. Pse Allahu xhaleshan i jep moralin dhe kërkon nga njeriu këta moral? Dhe njeriu, pse Allahu xhaleshan i jep njeriu të kaq shumë vlerë? Në moment kur me lajkët, ju thatë në film që me lajkët, jo në atë momentin që ata kanë dyshu, për kanë qenë skeptik, do më thonë, pido dergja, dhe fakt njeriu po dergja. Por, pse Allahu xhaleshan e vlerësoj kaq shumë njeriu? A për shkakun e bartës e mesajës dhe qenjës më këmbës në tokë, apo kaq ka tjetër? Allah është mëlet. Tani, unë e mendoj që, tash, po këthejemi gjithmonë të qaja aj kulmi i ndërshmeris që është jam e këmsis. Tani, pse ekziston sistemi i vlerave? Pse Zoti e fali njeriu qenjet moralshme? Pse ja instalej gjitha këto, do më thënë, ndjenja ose aftësi morali, etike, stile, karakteri, gjitha këto? Të kafsht e regulloj këtë me instikt, të kafsht e regulloj këtë me instikt, ndërsa të njeriu e la hapsir që ai vet me avancu më eduku, dhe më thonë, ka diçka instiktive, edhe tek ne, po një pjesë e madhe e botës e, dhe më thonë, moralitetit është avancem, është edukem, është formim, njeri është qene që avancohet, edhe në aspektin moral. Tani, unë e mendoj pse Zoti e bëri njeri unë kështu, sepse simbas principit fetar, botën nuk e regulon veç aftësia njeri unë me prodhu, me zhvillu, dhe më thonë, nuk është veç mendja, aje që e regulon botën. Sepse, gjithë që teknologi që të përparin që ka bosët njërzimi, është rezultat i aftësisë e njërijut me i qpikë që tu, apo jo? Gjithë zhvillimi teknologjik është aftësi e njërijut. Mirë po, tani, përdorimi kësaj teknologi e vynë moral, vynë, dhe më thë etikë, vynë karakter. Edhe në fakt, unë e mëlej që këtu dhe më kene në herë problem. Për shambull, ti mund me ndërtu, ti mund fmive, mi u kriju këtë kushtet për ka aspekti fizike, mi që unë shkollë këtë, por mbi gjitha është aspekti ndërtimi morali të në, sepse aja garantën vazhdimin e llojit njerëzor. Nëse njeriu degenerohet moralisht, rrezikohet me çma me shfarosje. Edhe mos harrojmë diçka, edhe që ky virus i Covid-i jam i bindur që e ka prek në sens ndërgjegjen njerëzore. Në sens e ka prek aspektin moral të njeriu. Domethënë, tani gjithë kem shqetësimin, a është rrezik edhe kjo vaksina tash me kon veç zbulim shkencor, a duhet edhe këtu bota morale? Çfarë gare ka me kon për këtë vaksinën tash? Ja nisin këto pazaret. Domethënë, në këto apet harrohet ajo bota e moralit. Prandaj feja vlerëson kulmin tash. Ti kyre këtë adhurime, sot kem qenë agjërushëm. Këtë analizojsh thelbi agjërimit tash, përpjekja me qeni maj moralshëm, maj stopun, maj vetë kontrolun, e kështë më radhë.
وإنك لعلى خلق عظيم. مثلا vlerësimin më të lartë që ja ka bo Allahu Muhammedit a.s. është vlerësimi të jenë shkallën më të lartë moralit. Prandaj, morali i garantën, si me thëmë, mbjetesën e njeriut në këtë botë, nuk jetohet pa moral, nuk jetohet pa dinitet, pa karakter, për gjithat ato vlera, të cilat në një anë janë edhe njerëzore, normal, e një anë janë edhe fetare, dhe më thëmë, edhe feja, edhe njerëzore, gjithmonë pajtohen edhe takohen të çështja e vlerave. Mendoj se gjatë asaj që ju folët në fillim, më kujtu një thënje kur njëherë moti kisha ndërin të atakoj Rahmetliu në zhbetin Erbakan, dhe e tha, nëse fëmiju tëndë ke arritur një amësu halalën dhe haramin, pasaj lehet lirë. Ta i ngritët shumë, ta ajtë dimë se shka banë, nëse e dimë ku Zotin nuk do me të pa. Dhe ku Zotin do me të pa, e shumë e lehtë pas e mi realizu gjëra tjera, për shumë shumë e lehtë është për me realizu projektin të cilën ti e ketë të objektiv një jetën të ndë për me realizu. Ndëruari Vla Halil, A ke vrejt, Hasan, për shumë, a ke vrejt, relacioni prind fëmi. Prind fëmi, Allahu i manushëm e ka realizu në përmjet instiktit. Prindi instiktivisht interesohet për fëmijë. Instiktivisht e dën fëmijën. Domethënë tjetër gjë është që ka prind që s'din me dashur. Ama është në qenjen e prindit mu interesu, mu sakrifiku për fëmijën. Mirë po, fëmijë prind, domethënë prind fëmijë ka zgjidhur me instinkt. Ndërsa fëmijë prind, relacioni tash ana tjetër e ka rregulluar me moral. Prandaj shpesher kemi, po së pëngojnë fëmija, janë është problem investimi moral, dhe më thënë, sigur që a kemë qenë thjesht të prokupur me formimin e tyre moral, që pastaj ajo më këthy në një farforme në respekt ndaj prindit. Më falë për... Allah është problem. Jo, në tërhirje shumë e bukur. Unë është e vërtet se edhe këta vlezit dhe motrat të cilat për ndjekin edhe pytjet të cilat i ka mund, por neve konsumuam kohën, për arsye se neve kemi edhe kuizin, besoj që kemi ndëgjuar për kuizin që është libri mbi jetën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, ai nuk zot shumë duke 4-5 pyetje, kush është më i shpejt në përgjigje e fiton librin. Unë e di që të gjithë i din përgjigjet, por nuk kemi libra ndërsa për të gjithë, kështu që ne selektuam pak, ju japim vetëm atyre të cilët kanë përgjigje më të shpejta. I nderuar vëlla Halil, në emrin tim personal, si shok i vjetër dhe si vëlla i yti, dhe ti si vëllai im të falenderoj për zemërisht dhe në emër të forumit rinor islam. Allahu xhaleshanu me krejt emrat e tij të bukur dhe me krejt cilësitë e tij të larta, inshallah don Allahu çdo një punë të cilën je duke e bën, adhurimet e këtij muaji, xherratat mundin inshallah Allahu t'i vendon në peshorën e punëve të mira ditën e gjykimit. Unë duke shumë kohë do ta kisha kërkuar edhe një mesazh përfundimtar për të gjithë këta vëllezër dhe motra të cilët për momentin janë live dhe puna përcjellë. Edhe njëherë, shumë faleminderit ty. Unë shumë respekt për gjithë të shikuesit edhe ata që na ndëgjojnë. Normal, unë me ty nuk me zhitna që shtu denjë sa bari ndash bojmë mua bete. Se ti e denjë që unë e di kemë edhe mua bete, kështu dhe më thonë të jetës e të relaxit. U knaqa me juve. Unë me nëjë që jemi në fund të maratonit, jemi në ata hopat e fundit. Sigurisht është pak një lodhje, janë bodë dit, dhe më thonë, mos mu plokshtu edhe pak, mos me hub garen ka fundi, me thonë maksimumin edhe gjatë tyre ditve, me gjitha te nuk po insistoj vetëm në këto ritualet që besej që jem gjithë i ruj me fanatizm, kërkoj një natën e kadrit gjithanej, edhe tek puthja dorës e nonës e të babes e të prindve, të fëmijëve, kërkojnë një natën e kadrit edhe një fjalë të mirë, edhe një përshëndetje, le ta kërkojmë natën e kadrit gjithanej nëpër punë të mira që mund t'i bëjë një rob. Domethënë, mos ta krijojmë gjithë atë ndjenjen se veç namaz kërkohet natën e kadrit, po ajo është njëra prej formë më fisnike ku kërkohet natën e kadrit, por natën e kadrit kërkohet edhe në shumë aspekte dhe fusha tëra tjetës, se ajo natë është pas deri më nxjesën e saj, do të thon pas në gjitha sferat e jetës. Allah shumë faleminderit. Ti je plotësisht i lirë, si duhet të qëndron me neve për të cilë kuizin,
s'ki drejt më përgjit se na e fiton librat, kështu që të këtë librat. Unë je në i lirë me dalë. Unë jam musafir këtu në Zvicër, edhe respekt për, dhe më thonë, ata ju thash gjoman i dhomë se kam u lidhë me një mek, edhe dhe më thonë, jam si musafir, unë e po këthejna të një koqirit, e ju vazhdeni shumë falënderit. Për bleft një koqirin, për iftarin që ta ka dhonë, për sevapin që e ka fitu, për dhomën që ta ka përcaktu, për me marrë të emision, për të tjerë sonte me neve, i bën shumë selam nga kretë të forumit të Rinon Islam, nuk dhe harojmë në duat tona të sinqerta. Selam aleikum, Allah aleikum. Aleikum, selam aleikum. Motra, neve sonte kishim musafir vllahun ton Halil Abdullin, të cilin e falenderuam dhe e falenderojmë përzemërsisht që ke sonte me ne, dhe kaluam çaste të bukura, bëm një bisedë shumë të afërt vëllezërore, diskutuam për një numër të madh çështjeve, për vlerat, për moralet, për mirësitë, për mëkamsinë e njerëzit në tokë, por neve vazhdojmë misionin me ata të cilën ne kemi traditë në misionet tona, pra me kuizin për ta fituar këtë libër që është shumë me vlerë, vetëm kur të ndalet dhe ta kupton njeriu se për çfarë po shkruan ky libër. Pra po shkruan për jetën e pejgamberit të Allahut. Çdo një familje duhet ta ketë këtë libër të parën në bibliotekën e saj. Pastaj ta lexoj me dashuri dhe pastaj të mundohet që të jetë ndjekës i këtij personalitetit, njeriu që ka shkelur mbi fytyrën e kësaj toke. Pra njeriu më i mirë. E për ta njohur atë njeriu më të mirë, për të njohur çdo detaj të atij njeriu më të mirë, duhet që njeriu të shoqërohet me librin, edhe me libra tjerë të cilët flasin mbi jetën dhe veprën e tij. Neve sonte kemi vendosur të shpërndajmë 5 libra, kuptohet, për 5 vëllezër dhe motra, për 5 antar të cilët po na ndjekin tani live. 5 veta të cilët do të jenë më të shpejtë në përgjigje, pyetjet nuk do të jenë të vështira, padyshim se kanë të bëjnë me jetën e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Unë as pak nuk dyshoj se ju keni lexuar diçka nga jeta e pejgamberit, keni dëgjuar ligjërata të shumta nga jeta e pejgamberit alayhis salatu wassalam, dhe besoj që do ta keni shumë të lehtë të përgjigjeni. Pyetja e parë, duke mos ju marr kohë më tepër, pyetja e parë për sonte është: cili ishte ushqimi që i dërguari i Allahut e konsumonte më së shumti? Pra, cili ishte ushqimi të cilin i dërguari Allahut Muhammedi alayhi salatu wasalam e konsumonte më së shumti? Tani presim përgjigjet e gishtave të shpejt, atyre të cilët janë më të shpejt në përgjigje. Përgjigjet duhet të jenë të plota. A kemi përgjigje të sakt? Vëlla Ebran, a kemi përgjigje të sakt? Po, Ebrari më bën me shenjë se kemi përgjigje të sakt, dhe ajo është Djellza Gashi. Djellza Gashi, e falendrojmë për zemërsisht që ajo është fituese e pare librit sonte, pra përgjigje sakt ishte hurma dhe ujë. Pejgamberi Allahut, Muhammedi alayhi salatu wasalam, për çdo ditë shoqërohej me hurma dhe ujë. Ishte shumë e rallë kur ai kishte në sofrën e tij, në tryezën e tij, ushqime tjera përpos hurmës dhe ujit. Kurse hurma dhe uji ishin dy artikuj ushqimor, një artikull ushqimor dhe një pije, të cilën ai e konsumonte më shumë. Pra, për hajr Djellzës libri, Djellza do të na nuk e njohim, Djellza do të detyrohet që na shkruajë një mesazh privat, na tregojmë mbi adresën e saj, që neve librin t'ja nisim me posta. Tani shkojmë me pyetjen e dytë, edhe ajo shumë e lehtë: sa Ramazane agjëroi Muhamedi alayhi salatu wasalam në jetën e tij?
Libri i dytë për Teuta Mustafi. Allah është përblef motën Teuta Mustafi për pjesëmarrjen dhe përfitimin e librit të dytë. Tani Teuta obligohet që të na shkruaj një mesaj privat tek faqja e forumit Rinon Islam, tek e cila do të na tregojë mbi adresën dhe mundësinë për t'ia dërguar librin. Pra, unë do të më falni vetëm një sekundë sa ti regjistroj emra që mos ti ka bëj, pra ishte Djellza, Gashi, edhe Teuta Mustafi. Pra, pejgamberi alayhi salatu wassalam, gjatë jetës së tij, kishte agjëruar 9 Ramazane. Pyetja e tretë për sonte, edhe kjo shumë e lehtë, sa herë pejgamberi alayhi salatu wassalam kreu haxhin në jetën e tij? Sa herë pejgamberi alayhi salatu wassalam ishte në haxh? Ata të cilët janë përgjigjur deri tani, ndoshta ka dikush që është i ri, pra kjo vlen për motër Djellzën dhe Teutën, që ata nuk kanë drejt më të përgjigjen. Pra, një përgjigje, një libër për arsye se neve po shpërndajmë librin e njëjtë. Pra, është mirë që Teuta dhe Djellza mos të përgjigjen më. Edhe në qofë se i din përgjigjet, Allahu Xhelleshanuhu i shpërblet që kanë marrë pjesë deri tani, por mjaftojnë që e kanë fituar nga një libër, pra që se nga se po shpërndat libri i njëjtë, nuk ka nevojë të marrin pjesë më në përgjigje. Mund ta ndizojmë pyetjet dhe përgjigjet, por jo në përgjigje. A ka mundësi edhe një herë brat të më thuash kemi përgjigje të saktë? Zuleja Zuleha Halili. Motra Zuleha Halili është fituese e librit të tretë. E falenderojmë edhe motrën Zuleha, e cila do të obligohet me na shkruajë një mesazh privat për adresën se ku t'ia dërgojmë librin. Sonte kemi vetëm motra të cilët po përgjigjen. Nuk e di ku janë vëllezrit, ndoshta iftari tani po pushojnë, nëse befalin të ravin, nuk e di ku është defekti, por vëllezrit nuk po përgjigjen, ose nuk i din përgjigjet. Pyetja e tretë, e katërt në fakt. Sa umre kishte bër Muhamedi alayhi salatu wassalam? Sa umre në jetën e vet, ose sa herë pejgamberi sa kishte kryer umren në jetën e vet? A kemi përgjigje të saktë sa herë pejgamberi Allahut kishte kryer umren në jetën e vet? E brar, a kemi përgjigje të saktë? Pra vëlla e brari është ai i cili menaxhon, për arsye se unë nuk kam çësje në përgjigje të sakta. Përsëri kemi të bëjmë me një motër e cila është Amire Elezi. Amire Elezi ka përgjigje të saktë, pra 4 umre pejgamberi alayhi salatu wassalam ka kryer në jetën e vet. Shkojmë me pyetjen e fundit për sonte. I dërguari alayhi salatu wassalam mirë pjesë në një aleancë. Odë, pra, ose në një konferencë para profecisë. Biles në marveshën e Hudejbijës tha, edhe pse sahabët menduan se ata humbën në marveshën e Hudejbijës, edhe në kryet të sahabëve, pra Omer radiallahu anhu ishte skeptik në atë marveshën që u ba, thanë që pejgamberi Allah t'ju tha sahabëve, në qofë se mëftojnë përsëri në atë aliancë, në atë konferencë, në atë ullje, në atë odë, ku zgjidheshin problemet e njerëzve të shtypur, për t'ju dhënë të drejta njerëzve të shtypur, do të mirja pjesë. A ka mundësi dikush të na thot si e kishte emrin aleanca? Pra, mund të thot edhe arabisht, edhe shqip, nuk është problem. A kemi përgjigje të sakt e brar? Po, motra jon Saida Uraj ka përgjigje të sakt me Hilful Fudul apo Aleanca e Paqës. Hilful Fudul ose Aleanca e Paqës Saida Uraj. Edhe motrën Saida Uraj e lusim që na shkruaj
një mesazh privat në faqen e forumit të Rinor Islam, tek e cila do të na rrëfej për adresën e vet dhe do të na tregoj mënyrën se si t'ja nisim librin. Allahu shpërbleft të gjithëve që morët pjesë sonte edhe në ligjërat edhe në quiz me këtë numër. Shpresojmë që kemi edhe dy emisione gjithsa t'ja japim lamtumirën e fundit muajit më të dashur të Allahut dhe Leshanu. Pra ditën e mërkur do të ndrojmë pak hoxhallarët dhe musafirët ftuesit islam. Në ditën e mërkur do të kemi një ftuese pak më speciale. Pra do të fjalë për një motër muslimane e cila është një ftuese dhe është kryetarja e asociacionit për afirmimin e gruas në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Edhe me atë do të diskutojmë gjysmë ore, pra të mërkurën, drejt për drejt, ku do të parashtrojmë disa pyetje mbi rolin, rëndësinë të cilën e ka gruaja në shoqërinë islame, mbi aktivitetet të cilat ajo i bën, mbi mënyrën të cilën e bën ajo me të gjithë stafin e saj, organizatën e saj, pra do të njoftohemi ditën e mërkurë. Gjem në ditën e mërkur, lusë Allah në gëleshan që t'ju jep juve, agjërim të leh, të pranuar, adhurim të pranuar, dhe t'ua mundësoj neve dhe juve që t'arim natën e kadrit. Gjerë ditën e mërkur, në ora 21, ju them të gjithve, selamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh, paqa, mëshira, begatit, mirësit dhe knatësia Allahu gëleshanhu qoftë mbi ju.